por ne duhet të jemi që të gjithë bashkë për të bërë të mundur që të rrëzojmë Tiranën. Se ja u thash para, ne duke qenë për çarmin e tjetër, pa diskutim që nuk do ta kemi me këtu të çarmin e tjetër. Nuk do i vëmë nota. Jo, jo, është çështje racionale. Po bëj debat është. Ky racionalitet. Kam një pyetje të fundit dhe dua me përgjigjen e saj, po të shkurtër, edhe nga zoti Saliani dhe nga zoti Blushi ta mbyll. Ky racionalitet që tregoi të paktën në 3-4 minuta të fundit zoti Saliani, në të paktën atë që un kam parë ka munguar në, po themi, në shumicë shumë të madhe gjatë këtyre 3 viteve të fundit të opozitës. Dhe nëse po themi e gjithë opozita, pasi është e vështirë që unë të marr atë që thotë zoti Saliani, ta ketë qasje të gjithë partitë demokratike, pasi njerëzit na dëgjojnë, njerëzit zgjedhin mes njerëzve të tjerë të para ditë ndryshoj mendim. Okej, pyetja e fundit që s'ka marr përgjigje në fakt dhe që të gjithë duan ta dinë çfarë do ndodh në datën 21 shkurt në varësi të rezultatit që do ketë 20 shkurti. Është nisje një betejë pa kthim. Në 21 shkurt? Në 20 shkurt. Në 21 çfarë do ndodh? Çfarë prisni të ndodh? Jo, ju çfarë prisni të ndodh? Jo, thash pra, nisjen e një betaje pa kthim në 20 shkurt. 21 shkurtin e parashikoni që do vazhdoni të jeni në shesh apo e parashikoni kthim në rutinën normale? Nuk ka kthim në dhe tani nuk jemi në normalitet. Ne nuk kemi si të rikthehemi në një situatë që nuk jemi as tani. Në 20 shkurt nis përballja me këtë regjim pa kthim. Okej. Saliani, çfarë do ndodh në 21 shkurt në varësi të pritshmërive që keni për 20 shkurtin? Është aksion, më fal. Është aksion që vijon, nuk se ndalet. Po pak tim. Deri në triumfin e plotë të demokracisë dhe pluralizmit politik në vend. Dhe rikthimin e fjalës së lirë. E fjalës së lirë. Dakor. Që sot analizon opozitën, por nuk ka guximin të analizoj qeverinë. Por ne folëm ndër të tjerë. Do të nisë Salin që kur analizohet qeveria. Çdo protest ka kërkesat maksimaliste, ka dhe objektivat normal. Pritshmëri reale, pritshmëri... Po pra, kjo është nisja një rrugtimi në këndë vështrimin tim, që me masivitetin si pikë kryesore... Dorimi shumora apo jo? Këtë së si protest, zbuluat? Po e zbulum tani nuk... Duhet që kele mendi surprizë. Para do shohin sa do... Taktikët dhe protestës ju e dini që bërë bërë nga një grupi ngushtë organizator dhe del aty. Unë të ju them që arsyet e qytetarëve për të protestuar, për te i për ja u them prapë, për te i mduan asë mduan për njës nga vetja, duan apo nuk duan liderat e opozitës, kanë 1000 arsye për dalë në shesh për të protestuar kundër keqeverisjes. Në kushtet kur nuk funksionon institucionet, dhe kjo është e dukshme se dhe parlamenti nuk funksionon normalisht, dhe çdo shqetësimi i qytetarëve nuk shkon dot dhe nuk reflekton qeveria nga shqetësimet e tyre, protesta është i vetmi mjet për t'i vendosë fre, po pa diskutim pësaj për cilë dhe ndryshimin. Në efektin maksimal, ka gjasa që dhe një 21 t'i e një akomanshesh? Në datë 20 nuk po kërkojmë vota, po kërkojmë që qytetarët bashkë me ne po bëjmë gjithë shkaj që është mundur që t'ket masivitet, pjesmarje dhe të shprejt revolta e qytetarëve në shesh. Ky është objektivi kësaj, në datë 21 unë mendoj që të do diskutojmë prapë, e kontroluar në shkurtim. Në datën, protesta nuk ka një gjë të mirë sepse ka shkurtim. Unë di se do vim prapë dhe do jemi këtu. Do protesta është e mirë. Do ketë një. Jo, pa bune tash, do protesta shumë. Ja, po them se do jemi protestë të keqe. Për te, nëse do të kishim, nëse do të kishim një situatë një qeverie normale kur ka reflektim dhe ka protesta të mëdha. Pa diskutim që qeveria reflekton edhe ikën. Ne nuk jemi në kushtet e një demokracie. Ja u kam thënë dhe nuk lëviz. Ja po ja u them, në 33 vite çadra e lirisë është e quajtur e rrëzoi gjysmën e qeverisë. Se vetë sheta i pasaj nuk e ka fajin protesta.